Protesta në Himarë për lirimin e Belerit, flet kryebashkiaku i Selanikut. Kryebashkiaku i Selanikut i pranishëm në protestën e zhvilluar në Himarë për lirimin e Belerit nuk i ka kursyer thirrjet nacionaliste. Ai theksoi se Fredi Belerit po i shkelen të drejtat ndërsa ndodhej në Himarë u shpreh. Këto troje janë të mbushura me dashuri për helenizëm. Qëndroj këtu para jush dhe ul kokën me respekt, guximin dhe luftën për të mos pranuar asgjë më pak se vetëm lirin. Këtë betejë do e kemi së bashku për sa kohë dhe kudo që të jetë e nevojshme. Sjellzërin e Selanikut, që gjithmonë ishte qendër helenizmi në Ballkan në mes të, është atë dheu i refugjatëve dhe një fanar i drejtësisë. Përpjekja për të eliminuar Fredi Belerin ngjall pengesa për në rrugën europiane. Thaj,